Përshëndetje nga unë Ina dhe nga unë Bruna. Ja ku ndodhemi sërish për të disatën vit për të përzgjedhur fituesin e shorteut të madh të kartës së anëtarësimit Club 5. Shorte, i cili i mundëson anëtarit tonë një udhëtim turistik një javor çift për në Turqi, mundësuar nga Globus Travel. Sikurse juve tashmë e dini, të gjithë anëtarët e kartës së anëtarësimit kanë mundësi të përfitojnë në kompaninë tonë ulje të mëdhaja në linja Dormeo, Delimano, Topshop dhe Kosmodisk, por jo vetëm kaq, shërbime brenda rrjetit të kompanisë tonë dhe me partnerët e jashtëm. Do dëshiroja në këto momente të zgjidhja fituesin e radhës për këtë vit. Zonja Leonora Ropi. Përgëzime dhe urime zonja Leonora. Në këto momente po ja kaloj radhën Brunës. Faleminderit Ina. Të lutem. Erdhi momenti i shumëpritur për të përzgjedhur edhe fituesen për shorteun veror Trip to Italy. Ne kemi hedhur këtë shorte javë pas jave për 3 muaj me radhë dhe kemi përzgjedhur fituesit tanë për të gjitha linjat, Dormeo, Delimano, Topshop. Fituesit mund t'i ndiqni patjetër në shortet tona në faqen tonë zyrtare www.topshop.al, sigurisht mund na gjeni edhe në Facebook Topshop Albania. Atëherë, si fillim, do doja të përzgjidhja 5 fituesit për 5 çmimet nga linjat që sapo përmenda dhe më pas fituesin final. Enida Hasko. Fitues i setit të qeramikës Delimano Trio Pan Set, i përbërë nga dy tiganët dhe kapaku i qelqit. Artel Babe. Fitues i Magic Bullet Big Shot. Grirësja mikser e fruta perimeve. Besim Nraxhi. Fituesi i jastëkut Dormeo Carbon Pillow me fibrat e karbonit antialergjik antibakterial. Dhurata Kertusha. Fituese e setit të kremrave Ajvis, kremit të ditës dhe kremit të natës, për parandalimin dhe eliminimin e rrudhave. Eva Malaj. Fituesja e Thermal Food Server për servirjen e gatimeve të ngrohta dhe të ftohta. Tani është momenti final për të përzgjedhur fituesin e madh të konkursit Trip to Italy, që siç përmendëm më përpara, fiton udhëtimin çift një javor në Itali. Dhe ky fitues është Fitues është zoti Qemal Harjullaj. Urime zoti Qemal dhe udhëtim të këndshëm. Përgëzime. Shorteu tonë i erdhi fundi. Tashmë, unë do dëshiroja të falenderoja anëtarët e kartës së anëtarësimit, Club 5, por jo vetëm, për mundësinë dhe besimin që ata na kanë ofruar vit mbas viti. Ju ftojmë të na vizitoni në dyqanet tona Dormeo dhe Top Shop, njëkohësisht dhe në sajtin tonë www.topshop.al. Nga unë Ina dhe Bruna, gjithë të mirat. Mirupafshim!